Përshëndetje, dashur miq. Ju përshëndes nga trafiku i rënduar i Tiranës, rrugës për Kavaj. Këtë ditë të bukur me diell, por jashtë zakonisht të bezdishme për gjithë ata që kanë mbetur në trafik. Mbi gjysmëore, për kaluar më pak se 500 metra te segmenti i njohur midis Unazës së Re dhe Shqiponjës. Të ngjecur në trafik me mua janë qindra qytetar, qindra makina, familjar, burra, gra, fëmijë, ditë për ditë e gjitha histori. Nuk besoj se kam vetur shqiptare, jo në Tiranë, por në bar Shqiprin që nuk e njeh të bllokim konstant trafiku, i cili në fakt është një farë simboli për mënyrën se si ka ngecur Shqipëria këto 8 vite. Ka ngecur për shkak korrupsionit që simbolizon afera e Unazës së Re, emanimenti me 20 milion euro kilometri, se si ka ngecur gjithçka në këtë vend për shkak babzisë, për shkak korrupsionit, paftësisë. Edi Ramës dhe një grupi njerëzi që kanë bajtë Shqipërinë peng për 8 vite. Më në fund, kemi dalë në autostradë dhe përhecim të një. Dhe kështu do të dalim dhe me 25 prill, me votën tuaj, me votën e gjithë shqiptarëve, cilë ju kanë majtë fundës, i qeveria korruptuar të rinë palë që për 8 vite nuk mbajti asë një nga premtimet me cilat erdhin pushtet, për kundërës e qoj Shqipërinë, në ndërtimin e gabuar dhe sot ndryshe nga çdo vend tjetër i rajonit, Shqipëria ka një ekonomi të shkatëruar, e ka keq menaxhuar pandeminë në mënyrën më të tmeshme, ka numrin më të lartë infeksioneve aktualisht dhe të vdekjeve. Ndërkohë që mijë nga familje shqiptare janë zhytur në borx për të kuruar të afërmit e tyre, familjet e tyre. Papunësia ka pllakosur kudo. Dhe vetëm shpresë e 75% të rinisë është largimi nga vendi. Kthehen të gjitha rezultatet dhe dështimet e Tiranës, të cilave ne së bashku do t'japim fund me 25 prill, sepse 25 prilli është ditë ndryshimi, ditë ndryshimi me votë. Tani dua t'ju ftoj të më bëni pyetje live në Facebook, ndërkohë që unë po u ftoj drejt Kavajës, ku do të kemi një takim me drejtuesin politik të zonës, Greta Dumën, dhe disa biznese të vogla të qytetarë të Kavajës. Dhe gjatë rrugës do të desha t'ju përgjigjem pyetjeve tuaja pyetërisht, për çfarë do çështje që dëshironi. Dhe unë do t'i përgjigjem. Kemi pyetjen e parë, është Alma nga Durrësi. Thot, po mendoj të emigroj nga Shqipëria. Më jep një arsye për qëndruar, zoti Bashkë. Alma, je në shumicën e njerëzve që mendojnë se ikja nga problemi është zgjidhja. Por duhet të them që ke gabim. Të zgjidhësh problemin dhe të qëndrosh këtu. Kjo është zgjidhja e vërtetë. Dhe problemi zgjidhet duke larguar të keqen. Duke reaguar Edi Ramën me 25 prill, i hapim rrugë ndryshimit. Ky është një vend i mrekullueshëm. Kudo që të shkosh, nuk do të gjesh një vend kaq të bukur dhe kaq të dashur. Dhe kudo që të shkosh, nuk do të gjesh as babë, as nën, as shok, as miq, si ata me cilët je rritur. Më beso. Unë kam pasur rastin, privilegjin pak, të studioja jashtë. Po asgjë nuk bëhet si vendi yt. Edhe sikur të kesh kushtet më të mira. Nga zgjidhja nuk është largimi nga problemi, por zgjidhja e problemit. Dhe i kemi në ndorë të zgjidhni problemin me 25 prill, me votë, të zgjidhni problemin, të largojmë Edi Ramën, pa cilin nuk, pa largimin e cilit nuk mund të ketë ndryshim, dhe pastaj së bashku të zgjidhni problemin, duke normalizuar Shqipërinë. Normalizimi i Shqipërisë do të bëjë të mundur që ky vend i mrekullueshëm, me njerëz të mrekullueshëm, me resurse të jashtëzakonshme, garantojë një jetë normale për të gjithë, shumë më normale sesa ajo që mund të siguroni në një vend të huaj. Le ta bëjmë së bashku. Pra, së bashku të ndryshojmë Shqipërinë. Hap pas hapi, duke shfryzuar gjitha mundësitë e këtij vendi, duke vënë ato të funksionojnë, të punojnë për ju. Durrësi është shkapur peng nga oligarkët për 8 vite. Oligarkët dhe bandat kontrollojnë Durrësin. Ja kthejm Durrësin dursakëve, grave të Durrësit, vajzave të Durrësit, burrave punëtorë të Durrësit, dhe ti je i sigurt që nuk do të kesh asnjë arsye të mendosh largimin, por do të jesh krenare e kënaqur që të bashkëtosh për qytetarët e mrekullueshëm të Durrësit në një ekonomi e cila siguron vend e pune me paga dinjitoze, siç po ndodh vendet e tjera të rajonit, ku emigracioni është 12 herë më i vogël se në Shqipëri. Pse? Sepse ka një qeveri e cila mendon për vendin, nuk mendon për veten e tyre. Dhe me 25 prill të gjithë kemi shansin të zgjedhim një qeveri që mendon për ju dhe jo për veten e vet. Është Ledina nga Tirana. Pyet, unë fitoj një pagë minimale dhe kam 3 fëmijë dhe nuk kam mundësi të paguaj për më shumë gjëra. Çfarë do të ndryshoj kur ti jesh kryeminist, zoti Basha? Pa diskutim që të ardhurat e familjeve dhe ekonomia janë problemi numër 1.
nuk problemi numër 1 për Shqipërinë sot është ekonomia. Si mund të funksionojë ekonomia kur politika nuk ka një fytyrë njerëzore? Kur politika s'ka humbur fytyra dhe ndjesia njerëzore. Kur institucionet që duhet kujdesen për qytetarët në fakt janë robëruar nga politika. Si mund të ketë ekonomi këto kushte? Do të kthejë fytyrën njerëzore politikës. Një politikë normale do të thotë një politikë që kujdeset për njerëzit. Çfarë do të thotë kjo në rrafshin praktik për ty? Kjo do të thotë duke filluar nga fëmijët, një bonus për fëmijët deri në 5 vjeç. Një bonus prej 30.000 lekësh në muaj deri në 5 vjeç do bëhet mundu për ballimin me sukses të disa kostove bazë, të cilat nuk i përballojnë dot as familjet nevojë, as familjet me paga minimale, madje as ato me paga mesatare. Së dyti për fëmijët tekstet shkollore falas deri në fund të arsimit 9 vjeçar dhe për familjet nevojë ekonomike deri në fund të gjimnazit. Dhe së treti, duke filluar prej vitit tonë parë qeverisjes, do të kemi një mundësi që duke filluar nga zonat rurale dhe pasaj duke shtrirë gjithë Shqipërinë, shkollat janë të hapura deri në orën 4, ku fëmijët kanë mundësi të bëjnë detyrat, nëse një gjuhë huaj, t'ju jepet një vakt, do të thënë të hanë një vakt të ushqehen, të hanë drekën në shkollë, të ndjeki një hobi, muzikë, sport, sigurisht për këtë duhet të rekrutojmë një numër shumë pak mësuesish. Dhe gjitha kjo bëhet duke ja hequr parat 10 oligarkëve, ku i ka çuar parat tuaja e Tirana, duke i çuar tek nevojat tuaja, tek nënat shqiptare që janë në fokusin e politikave tona. Sa i përket pagës minimale e para punës që me pagat deri në 300 euro, që është paga minimale me qeverinë tonë pas 25 prillit, do të jetë zero taksimi, ndërsa kontributet shoqërore do të ulen 18%. Edhe bizneset dhe ju, kjo do t'ju sjell një çlirim të madh. Por më e rëndësishme mbi të gjitha do të jetë që ne do të kushtojmë që Shqipëria të kthejë investimet e huaja, të cilat do të bëjnë mundë që bashkë me investitorët serioz shqiptar kemi vende pune të mirë paguara. Është e turpshme që Shqipëria sot ka pagën minimale më të ulët në Ballkan. Një nga arsyet kryesore sepse kemi kjo qeveri ka dështuar turpshëm ekonominë. Nuk kemi investime të huaja. Investimet e huaja sjellin transferim teknologjie, hapin vende pune, sjellin paga më të larta dhe kjo është pjesë kryesore e planit tonë ekonomik për të hapur 110.000 vende pune dhe për bërë të mundur paga dinjitoze të cilat do t'i mundësojnë familjeve një jetë sa më normale. Për pjesën tjetër të fëmijëve, nëse janë në moshë për të hyrë në universitet, ne do të subvencionojmë 100% tarifën e studimit për të gjithë ata që vijnë nga familje me të ardhurat 9-640.000 lekë të vjetër në muaj. Ka një pyetje nga Kuksi, është Andi, i cili thotë, cili është ligji i parë që do të miratoni nëse fitoni zgjedhjet, zoti Basha? O, kam shumë ligje që duhen miratuar ditët e para, shumë ligje, dhe ka shumë ligje që duhen anulluar ditët e para. Por norma e parë që do t'i paraqesë shqiptarëve pa diskutim do të jetë kufizimi i pushtetit. Jo më shumë se 2 mandate për një kryeminist. Atë që se bën dot për 8 vite nuk e bën dot për asnjë ditë më shumë. Sigurisht ka dhe ligje të tjera, që prekin fusha të tjera, ligje për arsimin e lartë, heqja e traut në rrugën e kombit, dhe anullimi i koncesioneve korruptive, ligje sa i përket ndihmës ekonomike, dyfishimi i ndihmës ekonomike për gjithë familjet nevojë ekonomike dhe përfshirja në këtë skemë ndihmës ekonomike të gjithë familjeve që janë larguar padrejtisht dhe pa diskutim paketa jonë fiskale e cila do të bëjë të mundur çlirimin e ekonomisë nga monopolet, çlirimin e sipërmarrjes nga zgjedhja e tatimorëve, zgjedhja e inspektorëve, zgjedhja e shtetit arbitrar dhe kthimi i institucioneve të qytetarët, kthimi i shtetit të qytetarëve. Moza është, me sa duket do të jetë pa punë, zoti Basha, dhe pyet thotë çfarë do të bëni që të ndryshoni këtë nivel të lartë apo ta minimizoni sa do pak papunësinë. Papunësia është rezultat direkt i politikave të gabuara dhe korrupsionit. Këtë e kemi thënë prej 7 vitesh tani në qartën e raportit ndërkombëtar. Pa luftuar korrupsionin, nuk vini investimet e huaja. Pra gjëja parë që do bëjmë është do luftojmë korrupsionin. Zero tolerancë për korrupsionin. Si do filloj? Duke hequr duar nga drejtësia, nga reforma drejtësie. Sot reforma drejtësie nuk funksionon sepse Edi Rama ka kapur. Prandaj me 25 prill duke larguar Edi Ramën, çlirojmë edhe drejtësinë. Në mënyrë që zyrtarët e korruptuar mos mbrohen, por të ndëshkohen. Dhe kjo do të jetë një shtyse jashtëzakonshme për një shtet që ju përket ju, qytetarëve. Duke pasur një administratë dhe një shtet që punon për ju, ne do të mundësojmë
që gjithë potenciali i vendit të kthehet në vende pune, të kthehet në ekonomi, të kthehet në zhvillim, të kthehet në energji pozitive. Ka dy mënyra. Mënyra parë është kjo që po ndodh sot. Brigdeti, minierat, rrugët, tendera, gjithçka në dorë të pesë oligarkëve. Pesë oligarkë dhe Edi Rama ndajnë gjithë pasuritë e vendit. Prandaj e pa punë. Sepse ekonomia ka ngjecur në vend, ka 8 vite që ka ngjecur në vend. Ndaj papunësia është shtuar. Duke votuar në 25 prill për largimin e Edi Ramës, largojmë të grup njerëzish që ka kapur Shqipërinë peng dhe ekonominë e vendosim në dispozicion të gjithë shqiptarëve. Kjo do të mundsojë që supermarketet të ndershme në vend që të falimentojnë të hapin vend të punë. Investimet e huaja në vend që të largohen të vinë në Shqipëri. Kështu ka ndodhur me Maqedoninë e Veriut. Nuk na mungon asgjë, kemi shumë më shumë se sa Maqedonia e Veriut. Pse duhet të ketë Maqedonia e Veriut 3 miliard euro investime gjermane dhe Shqipëria 10 herë më pak? Dhe duke rënë e vazhdojmë duke rënë, pra me 25 prill, duke votuar për ndryshimin, Shqipëria fiton, ju fitoni, dhe njerëzit e papun fitojnë mundësinë e një ekonomie e cila do të krijojë vende pune, dhe objektivi është 110.000 vende pune të mirë paguara gjatë 4 viteve të para të qeverisjes tonë. Është një zonjë, Blerita Shabani quhet, dhe siç duket ka një shqetësim fakt që është problem shumë i madh për shumë të rinj, zoti Basha. Nuk kanë mundësi punësimi dhe nuk kanë alternativa në rrethet për ngavin, pra në vendlindje. Si do të bëhet e mundur kjo? Si do të investohet në qytete tjera përveç Tiranës që të rinjt kur marrojnë shkollën mos detyrohen të gjejnë punë kamarier apo call center në Tiranë, por të kthehen dhe të kontribuojnë në vendlindjen e tyre? Dy janë problemet kryesore. Problemi kryesor është arsimimi profesional i tyre dhe pastaj tregu i punës. Arsimimi profesional është një dështim madhor i këtyre 8 viteve. Është një premtim i pambajtur dhe një dështim katastrofik i kësaj qeverie. Ndërkohë që flasim, ne kemi vendosur kontakte me universitetet më të shquara të Europës për të na ndihmuar, me ekspertët më të shquar dhe me qeverinë, sigurisht. Që qëndrojmë pas tyre që menjëherë të forcojmë ata që quhet trajnimi dual. Pra, trajnimi profesional, nga i cili të merrni jo thjesht një diplomë, por një profesion. Ka shanse të jashtëzakonshme Shqipëria sot. Shanse të cilat po i merr Maqedonia, po i merr Serbia, po i merr Kosova, për shembull teknologjinë e informacionit, teknologjinë e industrisë automotive, të semikonduktorëve, me një trajnim 2 vjeçar, 3 vjeçar, i cili do të jetë bashk investitorë qeveria shqiptare, ato para që sot i çojnë për afera korruptive, ne do të mundsojmë trajnimin e mirë atëve në këto profesione, do të poshpunojmë me sektorin privat shqiptar, me supermarketin shqiptar dhe investitorët e huaj, të cilët kanë shumë nevojë për krah të kualifikuar pune, por me paga shumë të mira për Shqipëri, prapë se prapë me kosto shumë të ulët nga vendet ku vijnë. Ata nëse paguajnë 1500-1800 për një programues në Shqipëri, për një programues të njëjtë nivel, ju do të paguajnë 6000 lekë bie në Gjermani apo 7000 apo 8000. E po për shqiptarët kjo është një rrok e barabartë apo më e lartë se rroga më e lartë në shtet. Dhe që ti marrim këto vende pune këtu duhet të trajnojmë rinin. Prandaj prioriteti i parë është arsimimi profesional për cilin që tani në opozitë ne kemi vendosur kontakte me universitetet më të mira në fushën e teknologjisë informacion, inxhinierisë dhe fusha të tjera dhe do të investojmë për këtë. Dhe së dyti kontakte me korporatet e mëdha, të cilat kanë interes të zhvendosin zinxhirin e kryeprodhimit në Ballkan, kanë filluar ta bëjnë këtë. Shqipëria është e vetmja që nuk ka përfituar se Shqipëri vazhdon pastrimi parave. Dhe në një vend, kur në vend të ekonomisë reale, derdhen milionat e drogës për të hedhur beton kudo, në banesa që shiten 3.000-4.000 euro, që ju kuptoni që si janë gjë për shqiptarët e zakonshëm, për shqiptarët normal, për thjesht një skemë pastrimi parave, si thotë thoshte departamenti i shtetit, nuk ka vend për ekonomi normale. Por Shqipëria ka gjithë mundësi për ekonomi normale. Ndaj theksi im është punësimi, është ekonomia, është trajnimi i rinisë, përmes këtyre programeve, të cilat do të vijnë në funksion më një herë, do të zbatohen më një herë pas ndryshimit të qeverisë, ndaj 25 prilli është një ditë ndryshimi për gjithë ata të rinj, të cilët do të kenë mundësi me qeverinë time dhe planin tonë që do të vëmë zbatim, të trajnohen dhe të kenë një vend pune, jo vetëm në Tiranë, por kudo ku jetojnë. Duke qëndruar te ky argument, zoti Basha, Gerti nga Tirana, në mos gaboj, thotë çfarë do të bëni me pagën minimale, me që po flasim për punësimin në mënyra se si ti mbajmë të rinjt këtu. Paga minimale është funksion i rritjes ekonomike. Ju e dini që 2 vjet më parë, si pjesë e planit ton ekonomik që ka mbi 2 vjet, i cili është në proces jo vetëm me ekspertët më të mirë shqiptar, por edhe me ndihmën e ekonomistëve gjerman dhe europian, ne bëm pjesë të planit ton ekonomik
pagë minimale prej 300 euros apo apo 360 lek në muaj. Keni pa që minje pas kësaj doli kryeministri i dështuar i 8 vite dhe shpalli dhe i pagë minimale për 300.000 lek. Shpalli se kupton që pagë minimale nuk shpalli me dekret. Gjithërish aty duhet kesh, duhet marrë disa masë. Se që ose pagë minimale për të tjesht një detyrim ligjor, kjo përthet me kostot shtuar për punëdhënësin, kostot shtuar për sigurimet shoqërore, dhe në fund fund është një premtim fiktiv që nuk përmbushet, si gjitha premtimet e Tiranës, 300.000 vende pune, legalizimet falas, shëndetësia falas. Por paga minimale do të bëhet realitet atëherë kur të funksionojë e gjithë paketa jonë ekonomike. Taksa e shesh 9% për sipërmarrje. Uli i çmimit të karburantit, duke eliminuar 240 lek për litër, që paguan sot çdo shqiptar. 240 lek për litër është taksa rama mbi karburant. Që e shtoi gjatë këtyre 8 viteve, ky që premtoi ulën e çmimit të karburantit e shtoi. Dhe kjo ndihet vetëm jo vetëm tek ata që kanë një automjet, qoftë ky privat apo punë. Po ndihet tek çmimi i gjithçkaje, sepse që nga buka, ujë, shërbimet, kudo çmimi i karburantit ka një impakt. Dhe sot jemi një nga tre vendet me çmimin më të lartë të karburantit në botë. Suedia dhe Singapori janë në nivelet e Shqipërisë apo pak më lart. Të gjithë tjerët e kanë më të ulët çmimin e karburantit. E kuptoni? Jo vetëm kaq, po ka evazion, ka korrupsion. Çmimi i karburantit është një nga arsyet kryesore pse ekonomia shqiptare nuk është konkurruese. Ndaj, duke bërë të mundur vërin lëvizje të zinxhirit ekonomisë, gjithë nga nazhëve të ekonomisë, të cilat kanë treguar se ka ditur ta nxjerrë Shqipërinë edhe nga krizat e tmerrshme, si nga ajo e 92-shit, që në ti sigurisht nuk ke shkëlqyer fëmijë ose ndoshta vetë ke lindur atë. Ishte sipërmarrja ekonomike, ishte shpirti sipërmarrjes së shqiptarëve, që shkëlqen kudo në botë. Shkojnë në Gjermani, ndërtojnë sipërmarrje, shkojnë në Amerikë, ndërtojnë sipërmarrje, shkojnë në Angli, ndërtojnë sipërmarrje. Vetëm këtu ju a merr frymën një shtet, një qeveri, një kryeministër, me inspektoriate, me gjopa, me taksa të larta, kjo do të ndryshojë. Një shtet i vogël, inspektoriatet do të kenë një moratorium prej 12 muajsh derisa të reformohen sipas sistemit evropian. Transparencë, luftë kundër korrupsionit dhe mbi gjitha, ulja e taksave, ulja e çmimit të karburantit do të çlirojë energji të jashtëzakonshme, do të bëjë të mundur punësimin e të rinjve shqiptar në mënyrë të mos largohen nga vendi, por të kenë mundësi të punësojnë në vendin e tyre. Kemi shumë pyetje zoti Basha dhe po kalojmë në pyetje tjera. Liri Mullaj, thot, çfarë do të bëni për shëndetësinë, sepse me sa duket situata ka ngritur edhe një herë vëmendjen tek shëndetësia. Në radhë parë, kriza e parë me cilën ne përballemi është ajo e pandemisë. Në qoftë se do të ishin ndjekur këshillat tona të marsit, situata nuk do të ishte nuk do të kishte ardhur këtu, por në vend që të ndiqte këshillat e ekspertëve tanë. Edi Rama guri veton edhe në bita ashtu qëtërin komitet ekspertësh dhe nuk mori asnjë mas reale. 2 muaj karantinë dhe sakrifice shqiptarë në shkuan kotë, mos të harrojnë. Unë bëllë 2 muaj Shqipëria dhe ku jemi sot, infekcionet kanë kaluar në shifra rekord, vdekjet janë shifra rekord, kostot e familjeve shqiptare për të shëruar smurët të tyre në familje, për i fusin ato në borç, për llogaritet afro 60 milion euro në muaj, është kosto që paguajnë familjet shqiptare në shtëpitë e tyre minimumi për të shëruar të smurët me kohë që shteti nuk e pas ndihmë. Jemi shteti me paketën më të vogël të ndihmës. Imagjinoni, Maqedonia po jep paketën e 5. Ky ka dhënë vetëm 100 milion euro, ndërkohë që vazhdon t'u jap lek oligarkëve. Hapi parë do të jetë që shëndetësia do të ketë një financim dinjitos, që do të thotë mjekët me pagat jo më pak se 1200 euro, infermierët me pagat jo më pak se 700 euro. Do të thotë me një herë futja në betejën kundër Covidit dhe të gjithë sistemit shëndetësor, duke mbrojtur mjekun e familjes dhe duke i dhënë mjetet për diagnozën e shpejtë dhe protokoll unik të trajtimit të smurëve, do të thot paketë rimbursimi 100% për gjithë smurët. Dhe këtu duhet ta theksoj se gjithë ata që kanë shpenzuar gjatë kohës pandemisë, ne po shqyrtojmë një plan për rimbursimin e shpenzimeve të cilat i kanë zhytur në shumicën dërmuese të rasteve në borxhe familjes shqiptare. Po e them edhe një herë, e di shumë mirë që mijëra familje shqiptare janë zhytur në borxh për të shëruar të afërmit e tyre nga Covidi. Dhe ne po shërtojmë një paketë ndihme pas 25 prillit edhe për ata që kanë bërë shpenzime të tilla në mënyrë që të dëmshpërblehen, sepse kjo është një nga detyrat kryesore të shtetit. Mund ta kishte bërë shteti shqiptar këtë, nëse Edi Rama paratë të taksave tuaja nuk do vazhdojnë të jepte mafias inceneratorëve, oligarkëve, dhe një grusht i njerëzish dhe klientësh me cilët ka kapur Shqipërinë peng. Ndaj kusht është largimi ti me 25 prill,
i cili hap rrugë ndryshimit dhe pjesë e ndryshimit do të jetë edhe lufta kundër pandemisë, lufta me sukses kundër pandemisë dhe reforma shëndetësie, me një shëndetësi që do të shërbejë qytetarëve ku do të jetë mundur që paraja të shkojë për pacientin dhe jo për oligarkët apo për skema të tmeshme korruptive që në kohën e pandemisë kanë vjedhur paratë shqiptarëve me afera dhe me tendera sekrete siç e dinë gjithë shqiptarët. Ndërkohë që kalojmë, zoti Basha, shohim se ka shumë hapësira për zhvillimin e bujqësisë, toka që mund të punohen e mund të kthehen në investime të rëndësishme. Është një djalë i ri, Shyqo Shehi, i cili pyet: çfarë do të bëni për bujqësinë? Si do të investoni në bujqësi, ta kthejmë edhe një herë në vëmendje bujqësinë? Jo, nuk ka nevojë shteti të investojë në bujqësi sepse nuk ka njerëz më punëtor se sa fermerët shqiptar. Po shteti duhet bëjë atë që bën Bashkimi Evropian, atë që bëjnë vendet anëtare, subvencionoj. Japim mbështetje direkt fermerit. Që të ulë koston e inputeve bujqësore, të fidanë, të farë, karburantit, të plerave kimike, fertilizatorëve, të mekanikës bujqësore. Këtë bën Maqedonia, këtë bën Kosova. Vetëm Shqipëria nuk e bën. Mbi 100 milion euro subvencion e jep Maqedonia Veriut për fermerët. Shifra të gjashme jep Kosova. Dhe çfarë ndodh? Prodhimi i fermerëve të tyre futet në tregun e vendit të tyre me çmime konkurruese dhe konkuron dhe çmimet e prodhimit të fermerëve tanë. Si soj, prodhimet e fermerëve tanë kalben dhe fermerët në vend që të fitojnë nuk arrin të nxjerrin as bukën e gojës, por zhytin në borxhe. Hapi parë do të jetë një skem subvencionimesh për 100 milion euro në vit, do të jetë mbështetje direkte për fermerin, për blegtorin shqiptar dhe për agropropunim. Hapi dytë do të jetë një tjetër paketë me 50 milion euro në vit për infrastrukturën bujqësore, që nga rrugët, ujitja, kanalizimi, energjia elektrike dhe po kështu edhe agropropunimi. Pra do të bëjmë të mundur që duke kthyer në qendër vëmendjes bujqësinë, me cilën jetojnë në sektorin rural, jetojnë pothuajse gjysma popullsisë, edhe Shqipëria të hedh ato hapa që djersa e fermerit shqiptar mos shkojnë kot, prodhimi i fermerit shqiptar të jetë cilësor dhe konkurruz në tregun e vendit dhe po kështu të jetë konkurruz si eksport drejt tregjeve tjera rajonale dhe vendore. Mbështetje direkte për fermerin do të thotë që djersa e fermerit shqiptar të kthehet jo thjesht në mbijetesë, po ta kthej fermerin shqiptar në një sipërmarrje, në një biznes fitimprurës për ta dhe familjen e tyre. Që mos ju shkojnë mendja të shkojnë të emigrojnë, e të punojnë si më ditës, kanë filluar të shkojnë të punojnë si më ditës edhe në Maqedoni, jo më në Greqi, por djersën e tyre ta derdhi në tokat e tyre, në fermat e tyre, dhe kështu të krejnë mirëqenje dhe të ardhura mjaftushme për të konsideruar shtres e mesme. Ka dhe pyetje jashtë temës programit, zoti Basha. Sa të programin, janë, jo, them, kryesisht janë pyetje që kanë bëjnë me punësimin, me nevojat e emergjente. Po ka dhe nga ta, për shumë dhe është Albani nga Tirana, do të di me kësë skuadër futbolë jeni, zëri bashkë? Me kësë skuadër futbolë ja, nga Tirana. Po nga klubet e huaja, po, s'keni? Bayern në Munich, që i vogër. Tifos Gjerman. Tifos Shqiptari, Bayern në Munich. Dhe nga skuadrat ndërkombëtare se ka një keq kuptim me që thonë ke studiuar në Holandë, jam me Holandën. Në fakt sa do të thotë? Me Holandën është babi. Unë jam i Gjermanisë. Dhe nëse ka një mosmarrveshje në familje të vazhdueshme, siç mund ta kuptojnë tifozët e dy ekipeve, midis babe bir është kjo. I mat me Holandën, unë me Gjermaninë dhe këtë se ndryshuan dot as vitet e studimit në Holandë. Gjithmonë me Mannschaftin. Nuk të ka ndikuar koha e qëndrimit në Holandë. Që 6 vjeç me Mannschaft. Kur s'ka ndryshuar Schusterin në Rumenigës. Kur s'ka ndryshuar babai, besoj nuk do të ndryshon të Asolanda. Asaj s'ka ndryshuar. Tifozi i përkushtuar që kohët e lavdis Ajaxit. Okej. Okay. Dhe të kemba, edhe të Krojtë. Ka një pyetje nga Skerdi, i cili thotë, për vjedhjen e votës, si do të sigurohemi që votat na mbrohet zoti Basha? Edhe jemi të gjithë bashkë të betejë. Ata janë të vetëm. Ata janë të vetëm, janë një grup njerëzish që kanë kapur Shqipërinë tonë peng, familjet tuaja peng, ekonominë tuaj peng. Dhe pa i larguar ata, Shqipëria nuk do të ndryshojë. Pse? Ata kanë edhe një agent, ta mbajnë nën kontrol. Dhe që të bëjnë këtë, pa diskutim, janë gati të investojnë gjithë shka. Dhe edhe ne do të investojmë gjithë shka. Nga ju, kërkoj të investoni shpirtin tuaj. Opozita është gati, ka gënitur mekanizmin e mbrojtjes votës, duhet vetëm të dani masivisht dhe ta largojmë me votë të qeverit korruptuar që e mbajnë Shqipërinë peng. Të kryeministë që ka dështuar për 8 vite, s'ka mbajtur asnjë premtim, dhe sot e deri me 25 prill
po të vetëm t'i kërkon dhe fali shqiptarëve, kur fakt e keni parë që t'i është qakërdisur, merët vetëm me surme, me shpifje, si një ladzore, si një ri gojshturë, si që ka qenë gjithmonë, pa pikë qytetarie, me i degeneruar dhe një pikër e fundës që mund të degeneruar një kryes njerëzore, duke sulmuar gra, vajza, nëna, kjo është alternativa ti. Këte keni parë të, për 8 vite, këto ofron dhe për 4 vite të arshme. Por në fund fundit a ka shqiptar që se kupton këtë që po ju them. Ka pasur 8 vite dhe nuk realizoj dot asë një premtim. Por nuk i realizove dot për 8 vite, që kërkon. Daj dhe zotimi im, daj ush, është që në qofë se si mbaj angazhimet e planit tim, që jo kam prezentuar gjatë gjithë janarit dhe shkurtit, nuk do të kërkoj një mandat dytë. Nësa kryeministri do të ketë vetëm 2 mandate. E qofë se e mbështesni këtë propozim, jeni të sigurt që edhe nëse parlamenti jashtëm nuk e miraton, unë do të vi tek ju me referendum për të bërë të mundur konfizimin e pushtetit të kryeministrit me jo më shumë se 2 mandate. Po si bërë do të detyrat për 8 vite, nuk meriton asnjë ditë më shumë. 8 vite ka pasur, pushtet ka pasur më shumë se çdo kush pas Enver Hoxhës, s'ka realizuar asnjë premtim. Daj le të bëhemi bashk, fuqia e bashkimit mund gjithçka tjetër. Nuk ka kriminal e banda e Gjiknure Ahmetaj, e Ram, e parat vjedhurat tuajat, ta ndajt vullnetin popullor për ndryshim. Ndryshimi është sot aspirata shumicës dërmuset shqiptarve, dhe ne do të bëjmë gjithçka që ndryshimit bëhet realitet me 25 periud. Ahmi Qamirani pyet, çfarë do të bëni për mësuesit e hequr nga puna, si duket është një shqetësim i madh për mësuesit, se ka pasur shumë të larguar nga puna, zoti Basha. Shiko, kjo e ka trajtuar arsimin si një repart, si një kazerm në funksion të interesave politike. Dhe për këtë arsye, mësues profesionistë me që nga puna për bindje politike, por dhe socialistë të ndershëm, janë larguar nga puna sepse nuk kanë bërë atë që kërkonte regjimi i rilindjes. Gjëja pa që do të bëjmë është do të depolitizojmë arsimin. Politizimi i marrjes dhe largimin nga puna të mësuesve është një problem i tmerrshëm jo vetëm për ta, por edhe për fëmijët e ta. Pra, ne do të bëjmë kundër që mësuesit të jenë, të vazhdojnë dhe të rekrutohen të rinjtë në bazë të meritës dhe jo në bazë të preferencave partiake. Dhe do të godasim ashpër korrupsionin në arsim, veçanti rrëshvetët për marrjen në punë të arsimit, që është një plagë që është shumë fishuar gjatë qeverisjes së Tiranës. Natyrisht është një plagë që ka ekzistuar edhe më përpara, jam e vetëdijshëm për këtë, por shumë fishuar gjatë kësaj qeverisje. Do të jetë në qendër të programit tonë dhe qendër të politikave tona për të financuar rritjen e rrogave të pedagogëve, mësuesve të arsimtarëve dhe për të bërë të mundur që të rikthehet digniteti në mënyrë që të shërbejnë sa më mirë fëmijëve tanë. Ky do të jetë një ndryshim cilësor dhe i domosdoshëm që do vi pas 25 prill. Alma pyet, kush t'i zgjedh rrobat zoti Basha, me kë këshillohesh për veshjen? Po tani, përgjithsi jam nuk është se ka nevojë për një këshill të madh, nuk është se i ndryshoj shumë rrobat që keni parë ju. Klasik gjithmonë. Është diçka e konsoliduar ndër vite, por qoftë se ka njëri me cilin konsulton natyrisht që është bashkëshorte, është Aurel. Pyetja e fundit, besoj se edhe për shkak të kohës ndoshta. Afrimi pyet, diaspora nuk do arrit votoj dot edhe këtë herë. Çfarë do të bënim në qeverisën tuaj për diasporën, për emigrantët, për rezidentët jashtë kësaj? Atë që kemi kërkuar prej 2016 do ta bëjmë realitet, votimin elektronik. Dhe kjo do bëjë të mundur që rreth parë çdo mundësi manipulimi në procesin e votimit të minimizohet ose të eliminohet, në rreth dytë do bëjë të mundur që votuesit shqiptar kudo që jetojnë, nga Australia, Shtetet Bashkuara të Amerikës, nga Finlanda, në Greqi apo kudo tjetër, të mundësohet të votojnë përmes votimit elektronik. Dhe ne si çdo shoqëri, e veçanti shoqëri që kanë emigracion masiv, siç ka fat si Shqipëria, japim emigrantëve shqiptarë, diasporës shqiptare, të drejtën e tyre kushtetuese për të qenë pjesë e vendimarrjes me votë në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Për fat keq, Edi Rama i 13 votës diasporës, e përdori atë vetëm për fasadë dhe pamundsoi regjistrin e votës diasporës. Por ne do ta bëjmë të realitet dhe votimi elektronik me arritjet e teknologjisë dhe është shumë i thjeshtë tash. Dhe ne do të bëjmë kundër që emigrantët që dashur të votojnë. Ky është zotimi im para diasporës që ka përqartë dhe takimet që ka patur me shumë organizma që përfaqësojnë diasporën. Okej. Okay.
Kjo ishte pyetja fundit, ka shumë pyetje, ka shumë interes vashdo, nga... Vashdo, vashdo që se ka pyetje po, tjera. Besoj se tani po afrohemi ka vajës. Jo, vashdo, vashdo se kërë dhe pak po. Okej, okay. Ka një pyetje lidhur me çështjet që kanë të bëjnë me gjithmonë me zjere, zoti Basha. Listat ishin një produkt konsultimi, pse mendoni se janë oferta më e mirë për qytetarët shqiptar? Sepse para punës është ndërthurje eksperiencës dhe energjisë dinore, e përvojës në politikë dhe e përvojës në profesionet ndryshme, e integritetit, moral, dhe se cilit prej antarëve të kësaj piste. Dhe kjo është kontrasti me qartë me atë që ka përë kumështari politikë. Kemi parë, i patë deklaratat tjetë, besedet ambasadorëve. Prap, Edi Rama i ka vënë basti që me kriminel, fusë kriminel në parlament, dhe me kriminelet të sundoj Shqipërinë. Kriminel, të afërm të kriminelve, përfaqësues të krimit organizuar, kjo është oferta. Kjo është një tur për Partinë Socialiste, cila jam e bindur, flon nga brenda, ka pasur dhe zëra, kurajos, të cilët janë ngritur dhe kanë kundërshtuar dhe publikisht këtë tur të madh. Dhe jam i bindur se 25 prill do të jenë shfrytëzime edhe për Partinë Socialiste. Dhe këtu ne kemi dhënë dhe do të japim shembullin tonë me një listë të pastë. Kandidatësh të vetuar, të cilët përfaqësojnë ndërthurjen e eksperiencave dhe që do të jetë një ndihmëse jashtëzakonshme edhe për mua në betejën për ndryshim. Është ekipi fitores, është pjesë e ekipit fitores sepse ekipi është shumë më i madh. Partia Demokratike ka resurse të jashtëzakonshme, të cilët shumë prej tyre mund kishin qenë pjesë e kësaj liste, por gjithë janë pjesë e një ekipi, ekipit fitores, që ka një mision, ndryshimin, ndryshimin e vërtet, jo thjesht rotacionin, jo thjesht ndryshimin e pushtetit, por ndryshimin e vërtet për çdo shqiptar. Jemi bashkë për ndryshimin dhe kështu Shqipëria do të fitojë. Kjo është alternativa. Pa larguar Edi Ramën, asgjë s'do të ndryshojë. Shqipëria do të vazhdojë të mbesë në vend siç ka mbetur në këto 8 vite. Në vend me ekonominë, vend numëror me arsimin, me shëndetësinë, gjëra të keqe për keq, integrimi evropian i bllokuar, së bashku duke ndryshuar Shqipërinë me 25 prill, duke larguar Edi Ramën, do të fitojmë të gjithë, do të fitojnë dhe socialistët, dhe kjo do t'ju jap mundësinë çdo shqiptari që të shpalos potencialin e vet, punoj për veten e vet, lirisht të ketë krah një qeveri normale, një kryeministër normal, të një Shqipërie që përparon. Nuk premtojmë mrekullira, nuk premtojmë dhe nuk jam njëri që premtojmë mrekullira, po premtojmë të kemi një kryeministër normal, një qeveri normale dhe të punojmë për një Shqipëri normale, ku të ketë normalitet në familjet tuaja, normalitet në ekonomi, normalitet në jetën tuaj, ju të shirojmë sa do pak nga angthi, nga stresi, dhe të bëjmë të mundur që ekonomia shqiptare pak të ecë me tjetër ritëm që po ecë ekonomit e vendeve në të qakë neshë për cikruar punësim, veçanti punësim për të rritë. Është një vendi mrekullueshëm, me potencial të jashtë zakonshëm, kështu si që shëndrin djeli sot, me këtë potencial të jashtë zakonshëm, kështu do të shëndri fytyra gjdo shqiptarit, po mendi që në vendit ketë një qeveri, një kërmisi që urinë bi kokë, ju fut dorën në qep, ju merë që ndakë në fundit, të ketë një qeveri që mendon për ta, që i qëshiron nga e keqen, që nuk ju dhuron stres, angth, pasiguri, përqarje, ndasi, dyshim, por pozitivitet, pesim të vëgdetja, më në që në vendin tonë të realizojmë atë, që qëto shqiptar realizojmë ku shkon emigrant. Pse emigrant kanë sukses, dhe këtu jo, fajnë se kanë shqiptarë. Shqiptarët janë njerës të fort, janë njerës të jashtëzakonshëm, janë njerës talentuar. Ndaj detyra ime është që me këtë ekip ta bëjmë planin tonë, ta zbatojmë planin tonë, është garancia e zbatimit të planit tonë, të planit tonë dhe ta bëjmë Shqipërinë një vend normal ku shqiptarët kanë mundësi të jetojnë me dinjitet, me ballin lart dhe të shfrytëzojnë pasuritë e jashtëzakonshme të vendit për të prosperuar. Në vend që të mbijetojnë të prosperojnë. Shtresa e mesme shqiptare që është pothuajse inekzistente të forcohet. Pjesë e kësaj shtresë të mesme të bëhen fermerët shqiptarë përmes politikave tona të nxitjes të zhvillimit ekonomik në ujësi. Sipërmarrësit shqiptarë të çlirohen, marrin frymëlirisht. Arsimi shqiptar të shërbejë fëmijëve shqiptarë dhe familjeve shqiptare. Qeveri normale, kryeministër normal, ekip normal, kjo është lista jon. 25 prilli është ditë ndryshimi, bashkë për ndryshimin Shqipëria fiton. Faleminderit. Faleminderit në emër të gjithë atyre që pyetën dhe gjithë ndjekësve që ishin online në këtë bisedë. Faleminderit zoti Basha. Faleminderit ju.